dhe në për festivale. Çfarë mendimi ke për kandidatët? Për shembull për Bashkitë e Madhe, zoti Luciano Baçën Elbasan është një kandidaturë mirë. Ajo çfarë bën opozita që është gjë më e mirë. Ajo çfarë bën opozita me mend është se poloz me peshët e rënda. Po. Në Durrës ka absolutisht një kandidat që ndjen intim, ndoshta mund të ishte i vetmi që socialistët e kanë frikë. Përse e kanë frikë? E kanë frikë sepse është Ilit Sara është një mjeshtër i terrenit. Kush e njeh nga afër, kush e njeh vetë Durrësin? Ilit Sara është një politikan lokal race. Është i papërlyer dhe në këtë aspekt sigurisht që e kanë problem. Luciano Boçi është deputeti më i votuar i opozitës, ka syer Hersin, njëri që nuk i shmanget betejave, gjë që një profesor që përleqet fizikisht me banditët e Edi Ramës, nuk është mungesë edukate, është vlerë absolutisht. Njëri që nuk është mangë të betejave dhe që sigurisht që po le diçka të madhe, se po le edhe mandatin, po mandatin duke qenë nën kryetari Partisë Demokratike dhe kryetari grupit parlamentar dhe po shkon po futet në garë. Çfarë do të thotë se përveç se ka vlera që sakrifikon, ka edhe besim tek fitoria. Në Tiranë. Çfarë për Tiranën? Po, në Tiranë ka shumë kandidatura. Dhe nuk dua të veçojas njërin sepse pastaj kjo duket ndikim në garë. Por e sigurt është që në shumicën prej tyre mund të ketë prej tyre që kanë hyrë për të promovuar, por në shumicën prej tyre ata besojnë se e mund në rënvelje. Unë sapo do të pyesja kush mendon se do ta mund të rënvelje. Ata besojnë se mund në rënvelje dhe rënveljen e mund një kandidat normal. Në 2015 fitoi me votat e LSI-s dhe mori më pak si koalicionin, ndërkohë që Halim Kosova e regjistruan vetëm ditën e fundit pasi ditë fushat dhe mori më shumë se koalicionin. Në 2019 ishte pa garë, shto edhe kostën dhe katrahurën e këtyre 8 viteve dhe çfarë do t'i bëjnë në fushatë sepse premtimet e tij se nuk do të ketë asnjë kull. Zoti Velia është një kandidat i dobët, nuk e di zoti Rama këtë i cili